Krimet zgjedhore ishin arsyeja që brenda një harku kohor 10 ditor, Flamur Noka të paraqitet 2 herë në SPAK. Pasi qëndroi për rreth 1 orë në prokurorinë e posaçme, ai u shpreh se kjo nuk do të jetë hera e fundit. Pasi në emër të opozitës ai ka denoncuar disa raste ku dyshohet se është konsumuar vepra penale e shitblerjes së votave. Më vjen keq t'ju them që do më shihni shpesh në këtë dyer për të denoncuar, pasi un kam detyrën si përfaqësues i Partisë Demokratike t'i qëndroj përballë këtij regjimi duke denoncuar çdo paullsi, çdo padrejti dhe çdo batërdi që këta kanë bërë në këtë fushat. Noka u shpreh se rezistenca ndaj pushtetit të mazhorancës do të vijojë. Bashkia Vaudez u denoncua një mega aferë në lidhje me një shifër të frikshme, njëherë 400 milion, njëherë 180 milion, 86 milion për landfillin, shifër që si pas infove tona ka qenë e likuiduar dikur nga bashkia dhe është ripaguar në funksion të fushatës elektorale për të denoncuar aktivitetin antiligjor në kundërshtim me kodin zgjedhor të kryetarit të bashkisë Kruj dhe Vor, të cilët, si pas infove tona, kanë përdorur fondet e tërmetit, se kjo tërmeti u bë legend, më duke dhe 20 vjetë për të rinë pushtet, ta do paguajnë çdo fushat para tërmeti. Hera e parë që sekretari i përgjithshëm i rithemelimit u paraqit në prokurorinë e posaçme, ishte pas dy padive që ai kishte bërë në emër të opozitës. Ku e para ishte ajo e 9 majit ndaj kryebashkiake së Roskovecit Majlinda Bufi, të cilën Noka e akuzoi për ndërhyrje dhe shantazhim të administratës publike, e ndërsa kallëzimi i dytë lidhet me aplikacionin Aktivisti.